Opinioni publik u shokuar nga ngjarja me vajzën e vogël 3 vjeçe, së cilës i është thyrë këmba në rrethana ende të paqarta gjatë qëndrimit në Kopësh, por edhe është qelluar me vizore. Majlinda Dima është edukatore që punon në kopshin privat Stinët, në zonën e Alidemit në Tiranë, ku dhe vajza përfundoi në këtë gjendje të rëndë më datën 1 nëntor. Prindit e fëmijës u njoftuan për episodin e rënd nga një telefonat nga kopshi dhe i thanë se vajzën e kishte pickuar diçka, edhe këmba ishte e fryrë. Duke parë qendjen e vajzës, mjekët e sugjeruan ta çojnë në spitalin e traumës, ku u bë një grafi, ku dhe doli se ka thyer në pjesën e kofshës. Për këtë ngjarje këtë të martë shoqëruan në komisariat edukatoria. Dima po hetohet në akuzën e kishtrajtimit të të miturit, por skandali sa vjen edhe thellohet, pasi nga ana tjetër del që kopshi nuk ka licencë të ushtrimit. Ministria e Arsimit teksa thotë se kopshi është mbyllur, informon edhe se do të ngrejë task force-n për kontrollin e plot në teren dhe do të marrë të gjitha masat e nevojshme.